Europa ka përcyer mirë pasojat e uraganit Sandy që la pas mbi 100 viktima, një tjetër stuhi e fuqishme goditi shtetet amerikane të New Yorkut dhe New Jersey. Stuhia solli dëbor dhe erë të fortë, shpejtësia e së cilës arriti mbi 100 km në orë, shoqëruar edhe me ulje të temperaturave. Stuhia shkaktoi defekte në rrjetin e furnizimit me energji elektrike, ku 10 mijë banorë në dy shtetet kanë mbetur pa energji në 650.000 ndërtesa. Ajo ndërpreu pjesërisht transportin publik. Një pjesë e njerëzve u detyruan të braktisnin shtëpitë për t'u vendosur në kampet e strehimit. Shumë pemë u rrëzuan nga stuhia, por nuk ka raportime për viktima. Për kryebashkiakun e New Yorkut Michael Bloomberg, problem mbeten zonat ku dëmet nga përmbytjet nuk janë riparuar ende. Shumë plazhe dhe parqe u mbyllën. Presidenti amerikan Barack Obama bisedoi me guvernatorin Bloomberg dhe ato të New Jersey-t për mungesën e furnizimit me karburant në këto shtete. Shumë linja ajrore ndërpren fluturimet në New York dhe New Jersey përpara stuhisë.